me respecte de qanë, në nderim të ardhjes suaj, kam nderim të hap të tubim, që do të marri për Shqipër mbrojtjen e vlerave të qytetarisë dursake. Është një raport i drejtë, ndërmjet shumë brezave, ndërmjet shumë profesioneve, gjë e cila të regon dhe vërteton katërciprisht se qytetaria dursake ka me të vërtet vlera të pamuhushme. Këto vlera kanë qenë, janë dhe do të mbeten në trashëgimni në përmjet jush dhe brezrave që do vinë pas, duke nderuar dhe respektuar një kohësisht të kaluarën e babalarve tanë që kanë kontribu për këtë qytet, kaq të bukur, që është një dhuratë e madhit Zot për vetë njerëzit që spikasin në këto fusha. Edhe njerë ju falenderoj dhe ju përgëzoj për respektin në adresh të kësaj shoqate që merë në mbrojtje vlerat e qytetarisë dursake. Flasë është para jush, faktikisht është edhe emocion dhe përgjegjësi. Jemi të nderuar që jemi gjithë bashkë në një moment kaq të rëndësishëm për qytetin e Durrësit. Mendoj që për dekada qyteti i Durrësit për vite me radhë është pothuajse harruar dhe betonizuar. Gjithçka e bukur që quhet vlerë, gjithçka që quhet histori, gjithçka që është arkitektur, pothuajse nuk ekziston më. Jemi në një moment krize. Atëherë unë nuk do t'ju lodh, do ta them, do mundohem të flas sa më shkurt, por thjesht kjo ide erdhi gjatë ditëve që ne ishim për ruajtjen e Shatërvanit dhe ide në shesh e hodhi Zoti Petrit. Është i pranishëm këtu mes nesh, unë e falenderoj. Përveç ti pati dhe qytetar, shumë qytetar, intelektual, njerëz thjesht, të cilët gjithmonë thonin, pse kaq vonë? Ku ishit përpara? A nuk mendoni se sot nuk keni ç'bëni më? Atëherë gjithë ne u mblodhëm sot në këtë sallë. Me shumë nderim për ju, me shumë respekt për gjithë ju, që në fund fundit, çfarë na ka mbet, çfarë ne e trashëgojmë ndër vite, ndër shekuj, ne duhet ta ruajmë. Ndoshta është guri i fundit që kemi në dorë. Ide u hodhën shumë. Të gjithë ne kemi qenë në ballë kësaj beteje. Për mua një falënderim nga zemra shkon për televizionin Adrianet, që s'na ndan në asnjë moment vështirë. Në kanë zjerë punën pa, në kanë zjerë vlerat në pa, një kohësisht ka njoftu qytetarin, i ka vanë djeni për gjitha. Zotin Arçile Goreja, i cili në kanë dimu në krimin e kësaj shoqate për momentet më të shpejtat mundshme, por nuk mund të harroj as avokatin atje që është njeriu që ka qenë prezent në çdo moment hallave tona. Kjo është një përgjegjësi e madhe, uroj që të gjithë bashkë bëjmë më të mirën për qytetin tonë. Unë ju falenderoj nga zemra. Të gjithë antarët themelues të shoqatës për mbrojtjen e vlerave të Durrësit, të cilët ju përgjigjen thirrjes sonë si nismëtar dhe kërkesës së qytetarëve dursak për të krijuar një shoqatë e cila mbron vlerat historike, kulturore, artistike, të sportit, po qoftë edhe vlera që kanë bënë me cilësitë ambientit, çështje që kanë të bëjnë me mjekësinë, me çështjet sociale dhe çdo gjë që i përket qytetarisë dhe qytetit të Durrësit dhe që përbën vlerë. Gjithashtu dua të falenderoj dhe të ftuarit që sonte janë të shumtë, të cilët u treguan gjithashtu të gatshëm dhe ju përgjigjen më një herë ftesës së sonë, jo thjesht me prezencën, por edhe me dëshirën për të dhënë kontributin e tyre në krijimin, formimin dhe strukturimin e kësaj shoqate. Dua të ndalem kryesisht te pjesa e organizimit dhe funksionimit të kësaj shoqate. Si çdo shoqatë tjetër, dhe kjo shoqatë ka organet drejtuese, që janë le të themi truri i shoqatës, ka dhe organet ekzekutive që janë shpirti, gjymtyrët dhe trupi i saj.
Në radhë të parë, si organ kryesor vendimarrës, kemi asamblen, mbledhjen e përgjithshme, dhe kjo është mbledhja e parë e kësaj shoqate. Më pas vjen bordi drejtues, i cili është i përbërë nga 11 persona, të cilët do të zgjidhen nga mbledhja e përgjithshme. Brenda bordi drejtues do të ketë një kryesi të përbërë nga 5 vetë, gjithmonë antar të bordit drejtues, ku do të ketë një kryetar, një sekretar të përgjithshëm, dhe më pas kalojmë tek organizimi, tek strukturat ekzekutive, duke nisur me një drejtor ekzekutiv, dhe mendimi që është hedhur nga nismëtarët e kësaj shoqate, është ndërtimi i disa departamenteve, që i përkasin fushave të ndryshme të qytetit të Durrësit dhe që përbëjnë vlera për të. Janë të propozuara 6 departamente aktualisht, të cilët kanë në përbëjnë e tyre dhe persona, qytetar dursak, intelektual, të cilët do të kontribuojnë në rregullimin e këtyre departamenteve, në funksionimin, mirë funksionimin e tyre dhe strukturimin. Ju keni mundësi të gjithë, domethënë, të përpara të vëreni statutin e kësaj shoqate. Ne jemi të hapur në pritjen e vërejtjeve, sugjerimeve, këshillave që mund të ketë secili nga ju, sepse shoqata jonë bazohet në parimin e demokracisë, të lirisë, gjithashtu dhe të barazisë gjinore, pa diskutim. Ju falenderoj për prezencën në radhë parë, për ftesën që pranuat. Dua të përgëzoj këto iniciator të guximshëm që në këtë situatë kaq agresive, kaq të tmerrshme, sidomos për qytetin e Durrësit, marrin idenë që të krijojnë një shoqat, jo ashtu si e tha parafolësja si gjithë të tjerat, po një shoqat të intelektualve të vërtetë, një shoqat të intelektualve që duan realisht qytetin, që janë të guximshëm, kanë pra guximin qytetar, që shumë prej nesh e kanë humbur, e kanë përdhosur para frikës së humbjes së vendit të punës, e ku diun çka presionit politike, më thet thash etj etj, që përqafojnë politikën e Durrësit, e cila do të jetë udhërrëfyese për Durrësin, dhe asnjë politik tjetër partijake e majt, e djatht, e mesme, e ku diun çka, e theksoj edhe një herë, pra politik e Durrësit, t'i shërbejmë totalisht Durrësit me aq sa kemi mundësi si profesionist, si qytetar të Durrësit. Kështu që vetëm me këtë përbërje, vetëm me këtë antarësi, ne themi që mund të bëjmë diçka, puna jonë mund të ndihet, mund të lej një farë gjurme në drejtim jo të rujtjes, se vëdi e tha zonja, shumë nga vlerat qenësore të Durrësit kanë humbur për të mos u rikuperuar kurrë, se jemi mësuar të themi për shembull një përgjigje të shpejtë, të pamenduar etj etj. E mos edhe qytete të tjera kështu kanë ndodhur etj etj. Jo zotëri. Durrësi duhet mbrohesh me çdo kusht, me çdo çmim, për arsye se Durrësi ishte margaritare e Shqipërisë. Shqipëria njifesh në përmjet Durrësit. Asnjë huaj që vjen në Durrës, që vizitojnë Durrësin, kupton, nuk ka nevoj për opinione, ta krijoj opinionin në Tiranë, në Vlorë, në Elbasan, në Korçë, etj etj. Ato mund të kenë një aspekt caktuar të jetës, etj etj, por përshtypjen se kush është Shqipëria, etj etj, e merë në Durrës, zotëri. Durrësi është pamje reale e Shqipërisë. Ashtu. Qoje ti një shokun tatë, një mikun tatë në amfiteatër, në amfiteatër, gjoja për të parë mrekullit,
e antikitetit i lirë, shqiptar, etjere, etjere, upen, a i del me një zhgënjim total, kur e shef në qëfar gjendje është katandisur amfiteatri, si banorët e ti, që duhet të kenë trupëzuar dashurin për monumentin, duhet të kenë krenar, kupton, që e kanë këtë thesar, këtë monument e tjere tjere, e kanë braktisur, e kanë shkatëruar, e kanë dhunuar në këtë parë mënyrë e tjere tjere, dhe në revemen me qëfar përshtypje ikën aji. Kupton, apo jo? A, ashtu. Dhe ti bijem gjokësit dhe që jemi Europian. Europian që s'krijon në asgjëlloj vlere. Kupton, që çdo ditë prish rënon e tjere tjere. Tosi është figurë e njoftën për qytetin, po unë do doja mu prezentu, jam Viktor Dimgjini, arkitekt i lindur dhe që jetoj akoma në Durrës dhe aktivitetin e vazhdoj po në Durrës. Është shera parë që du me përmeni një term që sësh ke fjallori im, që i rekrutohem me një organizat kësaj natyre. S'kam qenë kurri antarësum përvese organizatës time profesionale e Shoqata Arkitektëve të Shqipërisë, edhe quj do me thonë vlerë të qytetit tonë që i arritëm përfundimisht, kryojmë edhe ne, nuk e dizë sa do funksionoj, për uroj që të funksionoj. Do funksionoj. Uroj që të funksionoj. Nuk përqehu e i termi prezentimit me ato normat statike të shoqatave, do doja të ishe një grup intelektualesh bashkëbizedus, që kemi gjithë përfundimisht një fole ku mund të shprehim mendimet tona, fillimisht të jenë dhe profesionale, intelektuale, në mbrojtje të vlerave të qytetit, po unë do shtoja dhe i diçka tjetër kësajt, sepse unë nga smoha pak nga fjala shumë emocionale e Tosit, dhe të evidentimit. Do më shkote më për marë, sepse shumë vlera ekzistojnë këtu mes nesh, neve asë nuk e dim që kemi. Për shumë, përveç këtyre që juve e kishit përmbëndur ke kapitulli i parë fare, do më thënë, që fillon vlera arkeologjisë, nuk fillon, ajo sigurisht që është fillesa, për qyteti ka jetu dhe dojetoj dhe më gjatë. Ka dhe vlera tjera që lindin, kryohen, duhet evidentohen dhe duhet promovohen. Do më menoj që duhet tjetë edhe evidentimi vlerave. Më bëhet qefi shumë që brënda kësaj organizate, ose brënda këti organizmi, ka dhe i port, ose një dritare ku dhe mund të shprehi mendimin më gjërë se sa Durrësi. Kam pa dhe kam djekë aktivitetin e këtyre zonjave të reja, që ka qenë jo vetëm me motiv, po ka qenë me shpirt, ka qenë shumë i ndjerë, që ka gjetë dritaren ke televizionit Durrësak. Besoj që gjithë do kemi vend në qofë se do fillojmë të evidentojmë këto vleratit me njëri tjetrin, besoj që do i publikojmë edhe më gjatë Shqipërisë. Dhe u vërtetu që qytetaria Durrësake kishte karburant, kishte shpirt, e kishte motorin gati për të vënë punë në mbrojtje të vlerave të saj. Dhe ishin këta tre njerëz që me vullnet, durim dhe përkushtim qytetar, evidentun atë që ne kishim arruar. Pra krijuan një dokument me 6.000 firma. Pra 6.000 firma, sikur ti konvertojmë në 2-3 për familje mesatarja, do të thotë që janë 18.000, 20.000 vetë që kaluan aty. Pa ama dimensionet e këti solidariteti, unë jam i sigur që shumë shpejt, do t'jenë të mëdha. Dhe ajo që unë i gëzohem kësa iniciative, është qyteti po zbret në fush betejen për të mbrojtur vlerat e veta. Kjo është ajo që më më gëzon dhe që unë dua të vlerësoj. Më kam 24 vjetë që merë me shëqërinë civile, më kam i zonjë që më ka parë që kërë kam qenë të dobët 60 kile që ishte 24 vjetë dhe 5 vjetë, që merë me shëqërinë civile, po unë kam parë asë një rasë këri sotmi, që më gjithë njerës ka shtë ndryshëm, por ka shtë afort me atë të përfajsojnë vlerat Durrësake. Dhe të gjdo qytet Shqipërisë dhe të përja në këtë rasë. Ajo që ka bërë Durrësi, që ka lëftuar për mbrojtje në qytetin e ka bërë asnjë shqiptar në si qytet Shqipërisë, dhe kjo është një vlerë e Durrësit, nuk është e vërtet që Durrësi është qytet pasiv, nuk është e vërtet që qytetari Durrësake është pasive, thjesht qytetari Durrësake ka standarde më të larta se qyteteve tjera dhe deri lufton për shatrivan. Dhe jam i sigurt që kur lufton për një shatrivan, për gjëra të tjera lufton edhe më me forcë. Por fatkeqësia nuk ka qenë tek qytetari Durrësake, ka qenë tek fakti që në Shqipëri dhe në Durrës, siç është rasti më tipik, interesat ekonomike dhe financiare të grupeve të caktuara, miliardët e tyre, e kanë gjumëzuar Durrësin për hir të interesit financiar që do kanë, kanë sa më shumë para, sa më shumë
mundësi për të zhvilluar pasurinë e tyre, i gjitha në dëm të prosperitetit dhe vlerave të qytetit, siç është rasti i Lishës Kimari, Dashbuj dhe Gjergjë. Edhe unë shkruaj drejt një katastrofe që për ditë kërcënon prioritetin tonë. Mund të kem gati 100 fotografi që i kam dalë gjatë këtyre 8 vjetëve, që shifja se si hudhe zhvehu në ranën e Çorilave, ku ne jemi rritur, jemi larë. Sot të shkosh nuk ka ma ranë, ka vetëm gurë, zhavor. E keni pa në njëherë kur pa dashur deti dalgëzon, deti nuk e ka më ngjyrën e kaltër, ngjyrën e detit. Ka ngjyrën e dhëut, ngjyrën e vdekjes. Kush janë këta që kanë dënu detë e dushën me vdekje? Fotografit të botuar në për gazeta. Po është një gazet tjetër që thot i hjenët e Trojeve i sulin zonave turistike të Çorilave. Ska më Çorila, ska më plash, po bëjnë nërtime dhe bëjnë hëndet. Gjitha këto ka 7-8 vjetë shikyrë kjo bërë kështë e gjati, këzë që për del nga gjokësim, nofta mund të gjej një mështetje për të thënë ndalë dheut dhe bartë si hudhet për ditë. Ne, përfaqësuesit e shoqërisë civile, duhet ta bëjmë zërin më të fortë. Sepse jo rallë, spaku ky zotëria, tha që ka 20 ca vjetë, unë kam 17 vjetë. Dhe di unë se si jam përballur me fytyrat e ftofta, me qëndrimin e ftoft, shpërfillës jo rallë, të pushtetarëve që shkojnë në vend. Dhe ky qëndrim, jo vetëm nga ka frenuar mendimin, iden, po jo rallë edhe jemi shtypur. Mendoj që ka ardhë momenti që këto vleran e ti mërthej fort, dhe jo vetëm për në topën, për këtë pasuri arkeologjike që kemi, po për këtë port, për këtë të dhurat që nga ka dhenë natyra, për këtë histori, për këtë zhvillim intelektual, kemi personalitetit që kanë goxha kontributë. Ta shtitë Shakej apo Hiena, qytetin do të vazhdojnë të drejtojnë ato të cilët neve me votë në përmjet sistemi tonë elektoral, do të vazhdojnë t'i zgjedhin, t'i mbajmë në fuqi. Fondet e cileve, duan apo s'duan, do t'i lëvrojnë këshillat tona bashkjake, të cilat përsëri i kemi zgjedhë neve me votë. Me sa kuptoj unë nga themelimi i shoqatës, dhe si gjitha shoqatë e qeveritare, ka një karakter jo politikë. Dhe deshët të më që për punë të mjërë, për punë të vyre, asë një herëpur nuk e shbonë. Zoj ka lëgullë që pare tha që në thonë në shpeshe që të tërët pëse me ka gjvanes, ku ishi djerë djerë. Po të do të do dhe di, qka që të filloj një punë? Dhe kjo punë është shumë e mbarë dhe shumë e mjërë. Veshanisht takimi sotët, që është promovimi i gjithë kse punë, mes ju zotrive të ndërruar dhe zonëve të ndërruara, që është më të vërtet një nisë mjërë të agonishtë e bukur, dhe deshët tem të thekset veçanët. Në Shqipëri, në Durrës, ku do janë themeluar, janë shoqata të ndryshme. Dikush për interesa personale, dikush për interesa fitimi e tjere tjere. Kjo shoqat është e veçantë. Në të gjithë Shqipërinë është unikale, jo vetëm në Durrës. Është unikale për faktin se nuk është fitim prurëse. Është më fitim prurëse nga të gjitha, por për dy gjëra. Për qytetarinë e Durrësit dhe vlerët e saj, për historinë e Durrësit dhe vlerët e saj. Këto dyja, këto dy komponente, bashkarisht, bërë atyre që 6 departamente që janë të fiksuar e të kjo pun, duhet që në qofë se këtu në këtë sali jemi 50 vetë, të bëndë 500 vetë. Dhe në qofë se të arrim këtë numër për 500 vetë është po të mund, apo edhe më tepër, atyre më të vërtet është një sukses i madhë i kësaj shoqate. Dhe pastaj të themin e me të vërtet që kjo shoqatë ka jetë gjatësi, ka vizion, ka tartë. Për i 65 vjetës që jetoj në Durrës edhe me them, me thanë të drejtë, a them e ndrojtë që jam Durrësak, po me shpirë dhe me zemër jam me të vërtet Durrësak. E them të sepse duke jetu në Durrës e ndjeji dhe kudo që shkoj dhe jashtë, kudo sa po thua që jetë Durrësak, të gjithë të njojë, të gjithë shikoj në sy dhe të regoj një farë respektin. Sepse ne Durrësakët jetojmë në një thesar vlerës, që dha dhe Fatosi,
cilët me të vërtet ne nuk e njohim ai sa duhet, dhe nuk kemi bërë ai sa duhet. Nëse Durrësi dhe Durrësaku jetojnë në simbiozë, domethënë japin e marrin shkëmbejnë me njëri tjetrin, Durrësi na ka dhënë kaq shumë ne dhe ne kemi dhënë kaq pak Durrësit. I kemi dhënë kaq pak sepse nuk kemi ditur duke bërë fajtor gjithë politikën pa dallim fare, nuk kemi ditur që të vëmë në dukje, ta mbrojmë, ta ruajmë, ta zhvillojmë dhe ta çojmë përpara vlerat e Durrësit. Është pa frikë qyteti më i vjetër dhe më i madh i Adriatikut, pa diskutim fare, krahasohet me Romën e lashtë, por fatkeqësia që këtu sipër në sipërfaqe ne shohim jashtëzakonisht shumë pak. Boll shohësh vetëm amfiteatrin dhe kupton dimensionet që ka pas qyteti i Durrësit. Megjithatë nuk janë vetëm vlerat e lashtësisë, por janë edhe vlera të tjera që Durrësi i krijon vazhdimisht, por edhe shkatron shumë, edhe shkatron shumë, edhe shpërtarë shumë keq domethënë për këtë. Unë do të thoj që puna e parë që duhet të fillojë është katalogimi, siç e tha dhe zoti Viktor, katalogimi i gjithë vlerat Durrësit të gjitha fushat. Nuk është një punë e thjeshtë, është një punë shumë e vështirë dhe shumë profesionale do të thosha. Sepse të flasë shumë përgjithësi për vlerat e Durrësit, pa e njohur ato, pa e njohur ato, më duket se do jetë një punë shumë e përcilt. Duhet me të vërtetë një punë shumë serioze nga historian, arkeolog që i kanë punuar shumë, po puna e profesor Ulqinit apo Tartarit apo të tjerë nuk është e njihet shumë në popull, në popullsinë, nuk flas në rrethet intelektuale. Një vepër që shkruan Hasan Ulqini për shumë, duhet që ne ta promovojmë dhe ta çojmë ke qytetarit thjesht, sepse është qytetari thjesht ai që do t'i mbrojë vlerat. Nuk janë vjet intelektual që mund t'i mbrojnë, janë qytetarë dhe thjesht. Durrësi nuk është një bashkim ndërtesës, cilat ne i kemi bërë për faqet zezë. Është në rrallë parë një bashkim zemrash për që duhet rrafi për qytetit e Durrësit. Dhe kjo ka jashtëzakonisht shumë për të bërë, jashtëzakonisht shumë për të bërë. Kështu që unë e përgëzoj punën e shoqatës, i uroj suksese, edhe dëshëroj të theksoj dhe këtë që duhet qëndroj me dohemos larg vorbullave dhe larg rrymave politike. Nëse do përzihet këtu mrena në rryma politike, do të humbas krejtësisht vlera kësaj shoqate. Duhet të ketë brenda intelektual të gjitha ngjyrave pa dallim botë që të kenë shpirtin dhe zemrën që ta duan qytetin e Durrësit. Kjo është një shoqatë tjetër. Me shumë vlera. Dhe nuk është thjesht puna e bitokës dhe e nëntokës së Durrësit, por mbi këtë areal që kemi ne, kemi një histori të madhe. Dhe historia bëhet nga njerëzit, kështu që përveç këtyre mbrojtjes së vlerave, të ndërtimeve dhe të objekteve të tjera, ne duhet të nxjerrim në pah edhe punën e njerëzve të Durrësit, që nga perandorët, Gjithi Hasani dhe deri tek mjekët, si që përmendi bashkimi për babën e Melës e tjere e tjere. Më vëllëm një shemblë të japë. Unë me Adim Halokun bëmë leksikonin e kryusve të Durrësit. Me shumë peripecime si bëmë 300 copë. Ama kemi evidentuar gjithë shkrimtarët dhe kryusit Durrësakë. Përse i përket letërsis, historisë, arkeologjisë dhe disa elementeve tjerë. Po për mjekët, nuk do të bërë një histori e tjilë, për Viktorët, për... Po një janë bërë, do më thëmë, për duhet... Ok, ato që janë bërë janë të veçanta, për të duhet të putën ke këtë departamenti i fundit, ke departamenti projekteve. Apo, do të bërë qdo që. Edhe arkitekët e ka nevojë dhe gjithë, komplet, që nga fillimit dhe deri në fund. Pra, morëm një staturë ligjore. Kjo staturë ligjore për mu duhet të jetë një përfajsina të të këshidin bashkjaka dhe. Që të kemi dhe ne në faktor. Mos majë një vendim dhe pasaj më apa ngremi. Kemi faktor pasër me të vendimi. Që nga minoritet, mos mbetimi të tiju. Kësua finjë që sa vinë në Durrës, nuk thot me njëri që jam prej Filandës, thot jam prej Durrësit. Pa mërësi së sa kohë ka që vinë Durrës. Kjo është që e mirë. Te duhet ta përfaqësojmë, ta marrë, dhe ta shfrytëzojmë për pjesën tjetër që na duhet. Është shumë e drejtë ajo që thash, u thash para. Zbulimi dhe evidentimi.
Vlerat e qytetit janë universale, pra ne edhe këtu janë disa departamente. Janë universale sepse Durrësi ka histori, ka arkeologji, ka kulturë, po Durrësi është qytet bregdetar, dhe faqet e si një e rëndësishme komunikacioni. Bregdeti i sjell transportin detar, bregdeti i sjell turizmin, bregdeti i sjell peshkimin. Po, ama këto mirësi që natyra dhe Zoti ja kanë dhënë me bujari qytetit të Durrësit, i vinë dhe me fatura mrapa, të qenurit përt, është në oponencë me qytetit përsa i përket mjedisit, është në oponencë me qytetit përsa i përket bashkëjetesës me konfrontimin me krimin organizuar, me interesat që u tha shparë, që në Durrës janë shumë të koncentrume, se në qëse Tirana është kryeqyteti politik dhe ekonomik i Shqipërisë, Durrësi është kryeqyteti transportit, është kryeqyteti arkeologjisë, Durrësi është kryeqyteti dëshirave, të atyre njerëzve që mendojnë që kanë arritur një farë standardi dhe dun të përjetojnë këtë standard në për mjetë pjesëmarjes në qytetin e Durrësit. Ne duhet të luftojmë për të rujt vlerat, dhe si shpaga është më shpar, vlerat janë nën tokë, janë në bitokë, janë atje ku prodohet, janë atje ku organizohet ekonomia, janë atje ku kryoj njerëzit, sepse vlerat si realitetet në rratë parë lindin në mandja dhe shpirtin e njerëzit. Pas taj materializohet në përmjet mekanizmave të tjera. Pra këtu vlerë janë edhe qytetarët e Durrësit, janë mjekët e mrekullueshëm, janë inxhinierët, janë ekonomistët, janë juristët, janë që gjithë profesionet janë vlerë. Shoqata duhet t'i japë vendin e merituar njerëzve që me të vërtet kanë pas vlera që kanë krijuar. Vlera ka pas dhe në kohën e diktaturës, se nuk ka qenë fati njeriu që ka jetuar në atë sistem, po ka pas njerëz të mrekullueshëm. Në të gjitha sektorët ka pas njerëz të mrekullueshëm, që përsa i përket dashurisë për profesionin, për jetën kanë dhënë maksimumin. Po të tilla vlera ka pas Durrësi, ka qenë djepi i lojrave me dorë, djepi i futbollit, super djepi i notit, ku i kemi. Unë jam dakord, kapitalizmi kryon klim të e, klim moderne, pa ama klimat sociale nuk duhet i mungojnë qytetit. Kimjet e në bregdetit një pishin, shumë e mirë, por ama kemi një pishin këtu, që është degraduar dhe sa me zi pritë dalja shpërdorimit që të bëjme palatë. Po s'ka nevoj fëmi të qytetit, se qytetit ka disa shtresa. Nuk janë që të gjithë të pasur. Merdi mirë që u kryua shoqata e evidentimit të vlerave dhe rrujt të vlerave të qytetit të kërë. Dhe mendoj që nuk është vonë, është në fonë e duke. Dhe njërë që kam parë, në intervjisa televizive, dhe kam takuar, mendoj që njërë të përshtatëshëm, që mund të drejtoj mirë të shoqata. Ti porosisë, kjo nga mosha dhe eksperienca ime. Bëni kujdes shumë, sepse keni marrë mbi shpatat e juja një detyrë të jashtëzakonshme. Ka një gam shumë të gjerë, një fushë shumë të gjerë veprimtarie dhe do jashtëzakonisht kujdes. Kam një porosi. E para, mos krijoni strukturat ngarkuara në kryesi, sepse do bini viktimat të organizimit të tyre dhe do ngjeni padakën e rrejtë. Dhe dyta, bëni shumë kujtes në raportin ndërmjet Durrësakut autokton të vjetër dhe Durrësakut të ardhur sa shi të fundit të Durrës. Sepse Durrësi është të gjithëve, Durrësi soqër, është të gjithëve dhe atyre që kanë origjinë të largë të qytetit të Durrësit, po është edhe atyre që kanë ardhur në Durrës. Kjo dhe në interesin e shoqatës, sepse do bërë biseda në këshillin bashkjak, do bërë biseda me forca politike, të pajtëtushëm, do prezentojnë alternativa tona për zgjidhjen e problemeve, por ama mos harroni që fund fare është fusha e betejës, është sheshi në të cilin do mbledhemi për të protestuar, për të thënë fjalën tonë. Dhe ky shesh, duke mbledhur me mirë njerëz, do t'i vetëm pozita do të ndigjojë fjalën tonë. Në të kundër nuk mendojmë. Unë e kam të eksperiencë nga sindikatë.
me arrita të mbili me mira njërë më dhe dhe sëmë. Ate e në një gjënë fjallet. Se më se arronë. Unë, me afsit e mija, kam të shqirtë madhe, të kontribuoj, me gjithë zemër i uroj, suksese. Respekt borë për në mija, borë së sakurë. Do të parlem një gjë që shumë gjëja dhësit ka hunë për gjithonë. E jam faktishtë. Po cikosh raportin e dokumente historike dhe monumente që ka dhësit, 99% mund tjetë raport. 99% dokumente, 1% vlera historike. Ndryshe ndodhë në qytetet tjera Europiane. Ne kemi prishën të ndurë tonë atë, jo vetëm dhe historike, për dhe monetarë. Se zdo monument është dhe monetarë. Kemi ndërtur një palatë shumë turë, si për ti, kemi vënë poshtë palatit mozaiku, cilë nuk vjetë fatis si janë. Përna është një punë shumë e rështirë në shoqatës kërë. Qytetëria e Durrësit ka blu për mene, për këto blera, për këto histori i qytetit Durrësit. Dhe ne në qofë se do dhe përmë, këshu si përflasim sot këtu, se do të jemi të hapërmi kërë, mas majmë dëreza. Në qofë se do dhe përmë, këshu si përflasim sot këtu, që ti mbrojmë të blera, kjo është e qa dresi shumë për para. Ne u rritëm duke i parë, duke i vlerësuar, por nuk kemi arritur të mbrojmë aq sa duhet, sepse ndoshta jo vetëm për fajin tonë, por të tjera kanë qenë mundësitë. Ne i kemi vuajtur, i kemi dashur, por nuk i kemi mbrojtur. Dhe në të dashurit madhe për Durrësin dhe për vlerat e tij, jo vetëm historike, por edhe intelektuale, besoj se kjo është një ide shumë e mirë dhe një arritje shumë e mirë me krijimin e kësaj shoqate për mbrojtjen e vlerave të Durrësit. Dhe unë për falenderoj organizatorët për çfarë kanë bërë dhe besoj dhe shpresoj shumë që në mbështetur në atë dashuri të madhe që të gjithë ne kemi për Durrësin dhe vlerat e Durrësit, të ndjekim hap pas hapi dhe të iniciojmë dhe të vazhdojmë fuqishëm ashtu siç u tha. Nuk është vetëm dëshira, por është një luftë e madhe të cilën ne të gjithë bashkë duhet ta mbështesim për mbrojtjen e këtyre vlerave. Një urim tjetër, shumë i madh, shumë modest, shumë respekt për ju, parën tuaj, për vlerat e juaja, pjesëmarrjen tuaj, sepse me të vërtetë kemi vënë të gjithë në një regjim të një terrori komunist, por sot gjithsesi ka për detyrë të shpalosë mendimet e saj, këndimet e ti pa asë një ndrojnje. Burëria të shqipe, të mbrësh vlerat e qytetit ta, të mbrësh vlerat e qytetarisë Durrësake, të mbrësh vlerat e qytetit.